Kur sheh pikturat e Salishiakut, të bie në sy koloriti, motivet dekorative, apo kompozimi një figurësh. Historia, legjendat, apo aktualiteti kohës, përbëjnë temën qëndrore të pikturës së tij. Mua njëherë më kritikuan kështu sepse në Nëndorë u botua një përgjigje e ime Anton Kuqali, që unë e filloj nga një skemë. Për shembull, Rojo Kushi, që është një bozet i vogël këtu, fillon, është një rrufe, kështu, që vjen nga dora, ke koka, ke këmba, ja, zigzagu i rrufe. Në këtë shtëpi, ne shohim që piktori hidhet nga mitologjia deri tek subjektet reale. Vepra e Salishiakut karakterizohet nga një gamë gjerë temash që gjejnë zgjidhje në forma të ndryshme, shpesh të papritura. Po ja, edhe te legjenda, nuk është lirike ajo, nudo që jep si sot i aty mujat aty. Atëherë nuk në legjenda unë nuk e kam futur atë. Edhe pas 90-s kur temat e mëdha mbaruan, Shiaku vjen të pikturojë. Qëfar do vizatosh? Po ja, them bëj një zanë kështu. Ja, duket koti, ha? Jo, të prita shumë. Ja. Kështu zana. Ja. Sonte, në ora 25:00.